Kur i vdish pastaj u dogjën gjitha, me letra, me letra. Kur ishte mora që i ka malit në Greqi, po doni vetëm të më fundosnin. Në kjo bëhet xheloze për çdo gjë nga ato dhe më vuri gjithmonë, më vuri për para, se kishte forcën e lekut. Erdhën këta burra e grua të më mbushllonin për burin. Unë nuk u bëra kafe, nuk mundesha. Sa i kërkova lekët, unë i thash, po lekët kur do mi japësh, çfarë lekë kërkova? Ti ashtu je, ti sflet me asnjë, më thosh mua. Po unë nuk jam si ty, më kthej kundra se kështu më thonin ato. Më doni të çmangur, gjithë njerëzit e mi, doni që të çmangesh. Tani thotë unë do të nxjerr në burgu, do të vi ty, do të vrasi aty ku je. Hej, përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video, jeni live me Odetën. Ditën e sotme unë dua të ndaj me ju një histori sa të dhimbshme, por edhe absurde për të besuar. Djali që shikoni në foto, quhet Spartak Qama, është 28 vjeç dhe në lindja skrapar. Ky yri ka një vit që ndodhet pas sekurave, ndodhet në qeli dhe çdo ditë shkon në spitalin e Burgut, mjekohet, pasi ka probleme të shëndetit mendor dhe paraqet si një rrezikshmëri shumë të lartë për shoqërinë shqiptare. Por e vërteta është krejt ndryshe. Spartaku gëzon një shëndet të mirë mendor dhe fizik, por gjithçka ka nisur për një kemp. Familjarët kanë dashur të nxjerrin një kemp për të përfituar para. Dhe i riu ka përfunduar pas sekurave dhe merë medikamente të cilat po e shkatërrojnë shëndetin e ti. Nëna e 28 vjeçarit, Izberie Qama, e cila prej vitesh është larguar nga Shqipëria dhe ndodhet në një vend të BE-s, më ka telefonuar dhe kërkon të hyjë në këtë live-in tim për të treguar të vërtetën çfarë ka ndodhur me të birin e saj. E ftoi 55 vjeçaren për të mësuar më shumë detaje për Spartakun. Izberie, përshëndetje. Përshëndetje. Më ke telefonuar se ke një problem me djalin tënd. Çfarë ka ndodhur? Po, unë kam djalin në 28 vjeç, në qeshorën push 29. Si vdiqi jati me fjalë, ishte në moshën më delikate 14 vjeç. Unë erdha në Shqipëri që varrosa burin, e dy fëmijët, se kam tre çuna të gjithë, dy fëmijët e mëdhenj, më tha ai me motor lëri këtu, se di shikon djalin, tha se ishte 18 vjeç ai. Edhe merë vetëm të voglin, tha se e kisha pa mbush një vit e gjysmë të voglin. Edhe të vesh në Shqipëri se jem isha pa letra, edhe mos të sjellin probleme për çunat që të kthehen shpraftë. Si vajta mbarova punë në fjellë, ato të vdekjes atje, ndonja një 50 e ca ditë, derisa gjetëm një njeri të më kthehen të prapë, me lekë. Ku isha? Isha në Greqi, në Greqi. Pra, burit ka vdekur në Greqi? Po, po, buri ishte me dokumenta kështu që i përsëriste, po donte të bënte edhe për ne bashkim familjar dhe na kishte marrë me lekë derisa ti bënte avokatja, e kishte kap avokatë, kishte 3 vjet që pagonte edhe lekët për procesin, por buri vdiq pastaj u dogjën gjitha, me letra, me lekë, me burr kur i thonë ikën gjitha dhe ngelën prapë ashtu në ajër, pa letra, pa gjë kam dënju. Edhe 6 vjet të tjera. Ti ngele me 3 fëmijët e vetme. Logaritë e dish në Shqipëri me një fëmijë, një vjetë që e gjysëmë si kishtë e mbushur këj vogli që sot tani në majmë për 16. Atere, në momenti që bashorë t'i vdish, t'i u largove me, vetëm me djalin e vogl, dy të tjiret ku i le? Kisha motrën atje me një burë dhe një djalë. Motra me burin erdi të më shoqëron të mua, edhe djali që ishte 18 vjeç do shikon të dy fëmijët e mi, do flin të atje të këta. E qarë, pra dy fëmijët i le në Greqi dhe t'i erdi me djalin e vogl për të përcjellë bashortin në banesën e fundit. Po, çfarë ndodhi më pas? Si nuk bëra dot edhe pension për fëmijët, i bëra gjitha letrat dhe më thanë që të takon 8000 lekë të vjetra në muaj për të tre, se burri tha nuk kam pushuar një vit në punë shteti, tha, po ka 9 muaj kish punuar në ujësjellës në Bogovë. Në Bogovë skaparit, e kuptoj. Po. U detyrova që i lash fare, as lekë as gjë, u detyrova mora malin me 2400 euro, që vajta prapë të fëmijët atje ku i kisha. Ku do t'i qoja? Pa përkraje, pa gjë, se ti e di se si është Shqipëria, zvlajës të eris të përkra. Po vetëm po pate biznes. Po djalin e vogël ku e le? E mora, dhe atë në kurri se mora dhe që i ka malit në Greqi që u kseba prapë të vëndi. Dolëm që në mesenatës me makinë dhe na quen aty në Doganë, para se të vesh në Doganë në Gjirokastër, morëm malit një 2 ore e gjysë për pjetë, vetëm për pjetë dhe shik ishte rënë tërnatën, që sa ka me dhullë këmën e parë, më shmbushur, këpucë e re, më shmbushur plot me ujë në një kananë. Wow. Dhe me fjallë, historira që do vetëm shpirtimi, di së shumë me fjallë, kështu, se e di që të gjithë piklohen, se është histori që unë e kam vojtur vetë, po
dua të përmbledh me fjalë, si djali ishte në moshën 14 vjet i madhi, unë për ato 50 ditë që kam binë në Shqipëri, kjo djali tjetër, kjo nipin, mi kishë mësuar cingaren, se kjo e pinte vetë cingaren, dhe jam mësoj dhe djali tim 14 vjet cingaren. Kur vajta unë pas 50 ditëve, djalin e kishte nisur mirë cingaren dhe kishë ble paqeta, vetëm më thot djali tjetër, mama, për të madhin, për vlan, Spartaku tha se Spartak që, Spartaku pi duan tha që kur ke i kur ti oma, po nuk i shikoja xhepat kur i laja pantallonat, i shikoja thëri me duani, po cingare si kisha gjetur, edhe e kuptova që ai e ka nis tamam. Kur pastrova një herë verandin, kisha lënë një bombë të madhe që ishim dëruar për gatim, e ngroja atë që ta çoja, ta ndëroja vendin, kur shikoj kish futur paqetën poshtë bombës. Aty e pash që ky mban paqetë. Si e filloj që në atë kohë, 14 vjeç, cingaren, e pashi jo gjë e mirë, me fjalë do shkatrohem, hun në ratë parë, po prap, u mundove me ato të mijat, aty ku isha në Greqi, ishte një vënd që nuk kishte shumë popullsi, vini vetë për beharë. Qfar vëndi? Dhe ishte e vështu. Qfar vëndi kjetu? Në ishu, me fjalë në Kimi, diçka e tila aty afër Kimit isha, djali mu bë 18-20 vjetë që kam dhe një se 6 vjetë të thashi kam dhe një atia erë me punë, erë pa punë, po më kanë dimua shumë grekët, gjitonet që më njifnin, burin ma njifnin, e dinin që ishte punëtor njeri në dërshë, më sillin gjusë me të nxeres, ditë për ditë me gjelë, ja, për përëndin që nuk gënjaj, asë një gjë, dhe motra dhe vëste mi nuk bën asë një gjë për mua, për këtë në vjerë, për kunetrit janë krye lartë aty ku janë në skrapar, sepse s'kishin qatë me jepin, qatë në dimonin, ti e di vëndin se si është ande lartë. S'kan të ardhura, pa pun, pa gjë. Po për vlesë e minë që kishin më shumë forcë të më ndimonin, sepse një motra ime ka pas ekonomi të mirë, që në kone e nverit e kishë zonë veten, edhe më mbra pa akoma më mirë, dhe tani ka ikë në Amerikë, është bërë akoma më mirë. Edhe një djalë që, kjo djalë që më mësëj cingaren, djalë tim, edhe kjo meret me to gjërat e pistat të në Anglia, e kanë bërë shumë për para. Nuk më dhe në dorë, po do një vetëm të më fundosni, në tjetërin kur se jep dorë, mos i vërë këmbë, një thonë fjale, ta shtysh më shumë në gremin. Po pse, qëfar të bënd ty ata, që ti me ndonë që... Nuk e di, por është gjelozia. Unë me vërtet mora burin ti, me mora fukara, atje ku e mora, edhe vajta, dhe në qatë kërë martova, me i furgonë, si në atë kohë, që s'kishte mjetën në 94, edhe... Motra ime ishte xheloze kjo e Amerikës, ka qenë xheloze sepse kjo ka dashuruar që 12 vjeçë, derisa e mori vajti 23 vjeçë. Edhe i vinte kjo i natë, se unë mora pe fisit mirë, kjo e ka marrë një fis që është më e ullë këta fare, e babaj nuk e dha, po iku pasaj, pas 8 viteve dashuri, iku pe. Edhe kjo, kësa i vini natë, sepse ne qeme dhe në Greqi, kjo na mori, buri kësaj, mori burin tim, dhe burim më mori mua me fëmi. Dhe në ty shikon të gjelozin kjo, kur i thoshin për mua greket, sa të mire ka Petrua, si shu e burim, nusen, edhe fëmi si i mbante e kurosur dritë kur dhe në shkollë, edhe vetëm duham të shikojmë, thoshin, ato që s'më kishim parë, duham të shikojmë qa grua e ka Petrua, se fëmi e t'ja shikojmë për dita për në shkollë. Dhe kjo bëhet gjeloze për çdo gjë nga to dhe më vuri gjithmonë, më vuri për para, se kishte forcën e lekut për çdo gjë. I manipuloj me vë motra, me vlesë të mi që të gjithme, fjalë i kam të gjithë kundra, përveç se një vëlla kam të madhin, ai edhe unë sulmohemi nga gjithë ata. E dashur një zverie, po, ti sot që flasim bashkë vetëm me një vëlla ke kontakte, të tjerët nuk të... Po, jo, me asë një tjetër. Edhe me fëmijët e tyre, absolutisht jo. I kanë shkëputur marrëdhënie të vetëm se ishte ajo që i paguan çdo gjë, i ka bërë të gjithë me para e me makina, me kurse makinash ja u kanë bërë ata që s'kishin ekonomi, vetëm për të qënë kundra me heqët gjithë, po tani unë sova, nuk e kam shumë problem, si më vdiqe dhe buri, në atë kohë e ndjen vetën të lirë këta të më sulmoni, se me burin nuk më bënin do të gjë, se burin e kisha tamam zotëri. Ishte dhe me mustaqe tipin e skraparit, që nuk i afrojë njeri, me thonë drejtë, dy fjalë thosh a i, të tjera nuk dinte a i të bënde si këta mua betët gjata. E kuptoj. Sa vdik buri, atëri më sulmuar në komplet, me fjalë si që vajta në novaj që barosa burin atje. Që atje fillon edhe më shumë gjërat që mua më shkatruan, po prap. E rimarë vetën, po sa e rikujtoj, shpirti me dim,
Më mori telefonin kjo motra, më mori legët që më dhanë shqiptarët, më mblodhën, se më dhanë, nuk kja u e poshtë, më kanë dhënë para që më mblidhni dhe misimin, me emër, me listë, komplet, sa ka dhënë njëri tjetëri, dhe kur dola në tragedë atje që të silja burin me fjallë, isha me këtë motrë, me burin e saj, edhe me fëmin tim të vogël në krah, edhe po më takoni këta shqiptarët aty të tragedi, si e pa dhe fëmin e vogël, u erdi akoma më keqë, edhe më thotë kjo motra, ma jip djalin të mbaj, unë tha, mbaj çantën ti, tha, se mos të bje, jo, mbaj ti djalin, jip çantën mua dhe lekët, edhe ja dha shumë, unë nuk e logarisja kur që të arinë në këtë, edhe sot që nuk jam, se them, me ekonomi të mirë, prap nuk e mendoja kur asnjëherë që të arri motra të të bëj diçka të tillë. Edhe që më mori çantën edhe lekët, ne fjetëm një natë në Afin tek një nipi burri tim. Sa u bën ato dokumentat e burrit? Po, për sjell trupin, për sjell trupin në Shqipëri. Po. Po. Edhe ikëm ditën tjetër rrugës për të natën në orën 4 të mëngjesit kem vajt poli ça. Sa herë më kujtoj për ça? Edhe motrën ka ndonjë gjëra mbrapa të mërruan të çantën, ato telefona, gjëra që unë kisha me vete, që a kisha marrë që mos mi lëviste dhe djali në Greqi, mos mi meni fëmijët. Jo Florin, kështu, kishte vuri një gjerda Florini të trashë që. Edhe, i kisha marrë me vete, kur vajtëm në Novaj me fjena, ti u bëhe jo mortorja, ditën tjetër, edhe ikë motra kjo, me gjithë fisin tim, ikë ndanë, shpërndanë, gjithë edhe, i shikoj në atë kohë, si u rrëzohë njëzit bajta të çanta, për të parë çantë, se pëthote ke çanë në filament. Kur vetë unë ati, nuk gje asë telefon, asë lekët që më këshin dhe në shqiptarët, që më këshin bërgrush, si që më dhe në shredet. Ti kishte marë motra lekët? Po, nuk pranonte dhe i them pse motrës madhe, se motrë madhe ndonjë me mua, gjëja për të më mbajtur ato një 5 ditë aty, si për respekt, mos ta lëmë vetën, edhe ta marim kur të bëjnë të 5, atë 7, atë 5, atë u jam bërë, e ta marim poshtë, kurin i këto në Lushnje. Oh. Edhe i them motrës unë moj, telefoni im nuk është të çanta, i thashu të çanta ime. Po ati ti ka lënë Enveria, se Enveria që ta jo, e kejnë qafare që është në Amerikë. Edhe i thashu, po ja, e mora çantën e atërgo, po ja, kjo, tas të telefoni, i thashu, as këto legën nuk po i gjithë kam, i thashu. I bjem numërë të telefoni tim, dilë të telefoni, i hapur. I thashu, mere qupën të ndë, për qupën e vetë, që i Zamira, mere qupën të ndë Lushnje, ta Maria jo, që a e kini marë telefonin e tezes, e merë kjo me telefonin e vetë, merë qupa tezen e vetë, edhe thot, o ma mos bet me ratë se i ka tezja, lekët edhe telefonin. E qartë. Po, mua më tha që ti kam lëmë gjitha aty, vajta unë, me fjallë, i pranoj që i ka marë. Kur u ktheva në Lushnjë erdhi kjo prapë nga Vlora, se kjo rrinë Vlorë, kjo e Amerikës, ka marë ladë. Po. Edhe erdhi aty dhe prapë tha kjo mua beti me fjallë që lekët do t'ja japun mua, kur të vinë në Greqi, se kjo do ikte pas një dy ditë. Prita edhe në aty, se nuk i jala motrës lekët aty në Shqipërinë, tash kur të vete atje do mi api për derisa ka thënë, dhe kur vajta atje nuk mi ka dhënë. Dhe ditën që kjo do ikte pas një viti, kjo si vdiq burim pas një viti këta ikën me gjithë burë, ikën në Shqipërinë. E dashu zbërije, në momenti që aja të mori lekët dhe pranoj që lekët i kishte marrë dhe telefonin, kur ti e takove, qëfar i the motrës? Kur e takove në Greqi, nuk ja kërkove lekët se ato ishin lekë, ato ishin lekë, e dashur, ato ishin lekë që të kishin ngushulluar për burrin. Po, për këtë më vjen se ta arrinte në këtë fazë, e arrin vetëm për të më dëmtuar mua, jo se ajo ishte keq për lekë, po për të më dëmtuar mua në ekonomi, se e dinte që kjo tani do mbaroj do vdesi. Edhe kohët e fundit, që arrova ta thoshja kohët e fundit që burrin do vdiste, kishte 6 muaj që s'fliste me burrin e kësaj. Për çështje pune, ky thoshte unë të mora unë në Greqi, thoshte ky vlonjati, unë të mora ty, i thoshte në Greqi, ti tani punosh, unë mos punoj, ky tha, po janë kush pronari, thoi që iq Petron të vijon, se unë kam qenë më përpara te kjo punë. Ja tha ky, i thot pronari, ti, i thot vlonjati, ti nuk di të bësh murguri, Petru o di të bëj murguri për burin tim. Oh. Edhe aty një merokamësh, një punë, një ditë pune me fjalësh, do bëj dhe laçin ky, edhe gurin, murin.
ti nuk ke me fjalë, edhe aty shajnë ofendoj, jo këj burin nuk i të kënë të lafi, po këj e shajnë ofendoj, këj qa, ata kanë qënë gjelos në i familjes okay. tuaj. Po, oh, që atëre u larguan, ngelja jo largimit dhe nuk fliste më me burin tim, burimi e kure takon të rrugës i fliste, kësi këtën të përgjigje, edhe kur vdish burimi me fjalë, më thotë greku, se mora greku në telefon, me erdhen aty ata pronarës, unë isha e vetme, vetëm komshin kishja turq që punoni në mermer, kati parë, unë isha kati dytë me fëmijët e mi. Edhe si vinë dhe kë greku, edhe e thotë kë merë, Janin që e ky, vlonjati, labi, merë Janin telefon të zi, se ishte burim sa, sa i dhasha berin që ka pteku, me i frak. Edhe i dërgova djali, në bajti kjo djali ma, e thirli, me kam, që me vrapë, edhe erdhan. Edhe dhe aty ku unë bëja akoma ato, mos më shpëton të anjëmi, bure në krevat, a i nuk, ata nuk më banë as një loj. Me fjellë, që unë të më thoshtë e dilë këtej, se të ti bëju në qikë forë, sa që mos, shpëtonte nga zëmra, rajet e zëmra. Nuk ashtu fare nga që s'flis. Edhe kur erdhen në Greqi, pas 50 ditësh, erdhen këta burë e grua të më shlonin për burin. Unë nuk u bëra kafe, nuk mundesha. Nuk mundesha kur ata i këmpaj falur burit tim dhe bërë ato sjellje. Me burit tim dhe me mua, me fëmijët e mi. Djalin më mësuan me cingarë. Edhe la 100 euro ajo si gjoja në gushlin, më tha mua po duna i përshkafen. Unë nuk i ktheva asin loj përgjigje. Por asin një gotë ujë, tha kjo. I që dhe ujë, e mori vetë api frigoriferi, odhi në një gotë ujë, burë kruar. Në gushloj, unë nuk i ktheva përgjigje, me tja nuk isha nevoj për në gushlimet atyre, i qëfare, them shumë e gjithë shpirt. E që atyre pastaj ajo, e bëri më të keqe, më të keqe, më të keqe i bëri gjithë këta motor vëllëze kundra meje. Po lekët i ktheu, ja kërkove lekët? Pra, kur do i kthej për Shqipëri, më thot mua që unë do i ki motor, erdhi më takoj, unë do i ki motor, se, jo se u shkëpu të fare, po unë ja kësha shprehu gjitha ato që më kishë bërë, dhe ajo i dinte shumë mirë, edhe unë do i ki motor, sa nuk e... Noi halta, noi problem, tha thoi motrës sa dhe u bë gjë në të qartë, thoi motrës sa unë vi për 24 orë këtu, se e kishte leku, e bënte çdo gjë që të donte, se leku në kishte. Edhe në atë kohë u bëra për të qartë, me fjalë edhe mua më kanë kur lotë, se mendova se kjo me vërtet ishte në fatkesin time, të më letësonte, kur sa i kërkova lekët, unë i thashun, po lekët kur do mi, a për që lekët dhe kërkova, lekët ti thashun që i the dhe ne xhmijes për motrën e madhe, që kur vinë Greqi do t'ja ja. Jo, me tha, s'kam gjë leku, më tha, po, ne nuk kemi vdekur, i tha, shumë, se unë kam folur dhe me motrën e madhe, ajo, më tha, qketi s'ka vdekur motra, që sa jo, nuk t'i jep, sa jo, e tha, jo, s'ka nevoj për leku, më tha, jo, në e tha, kur vinë Greqi do t'ja ja. Tim ke mua gjallë, t'alu, mirë, i tha, shumë, iku kjo, si i këshu, me fjallë që i kërkova leku dhe s'mi dha prapë, e ndryshoj atë karakterin e saj direkt, edhe sa i ku kjo në marë motrën e madhe telefon, i them unë e gjmi e kështu, i thashe e mbarë më që më ke thënë për lekët që ajo do mjep të Greqi. Po, tha, e kam thënë, tha, qket ju ke motrën këtu, i thashe në se mos më këthe në lafin pas një jave, se jo të motrën e se nise për Shqipëri, i thashe unë, edhe lekët nuk mi dha këtu, i thashe për lekët dhe nuk mi dha. Çketi ke motrën, pas një jave e marrë pra punë kur vajti kjo në Shqipëri, e ndryshoj e madhja, që sot është 70 sa vjeqe, e ndryshoj lafin ajo, tha, jo, motrë, tha, mos më ngatëro me këto gjyra mua, tha, më bëjmë më të shamë, që më betë lekësh pas kemi parë. Dhe i ka bërë të gjithë, lekët e mija i ndau, me atë, me tjetërën, ndryshuan mobilje, se ishin goxha lekë, se unë e disa më silin shqiptarët, më ka si dhe njërë tjetër në shtëpim. Me këto burin e kësaj mi kanë sjell me listë me të gjitha, ka sjell 9000 euro dhe unë e di që dhe ato do kenë që 7000 euro. Dashur Yzberie, lekët që shqiptarët i mblodhën dhe të ngushëlluan për vdekjen e burrit, ty ti po. Mori motra nga çanta dhe nuk ti ktheu më kur? Jo, nuk i ktheu dhe i ndau me këto motra që i bëri kundra me të gjitha tani. Nuk flasim më me fjalë, jo se 3 vjet ka që i kam ndërprerë me këto të tjera, sepse e shikoja çdo gjë që më thoshin ishin fjalë të saja për të më mërzitur mua. Unë, si ndonjë 6 vjet në Greqi, djali i madh filloi alkoolin, edhe cigaren që e pinte, edhe kishte luar cigare ashashi. Oh. A
aty u shkatrua jeta ime, filloi shkatrimi. Si që kërkon dhe ime motor, që i mësoj cigare në 14 vjeç, dhe këto janë edhe alkoholin. Më thosht e djali, se unë kam lëmë 2 djemë të atje. Njëri 14 vjetë, e tjetëri 12 e gjysë. E mi të rëvon të këj më i vogli gjitha, se të sedoni, djalin e dytë. Ma, ata pinin cigare në shpi brënda, tha. Pinin andi i silte birra, pinte me Spartakun, i thonë 14 vjetë shtia pësh birën. Unë jam 55 vjeqe, unë ta një shumë pak kohë kam filluar që gjoja i provoj, gjëra që dalë qa janë, me thonë drejton. E kuptoj. Edhe djali ma kësujen djalin kundra, këtë të madhin ma kësujen kundra, dhe më thoshte djali ma, ti mama, unë i thosha mos shko të këtezja, për te ka jo, të i bëri keqë, i mësoj cingare, mos shko, mos u tako as me filanin, as me filankën, me tezën dhe me djalin, sepse të kanë mësuar duanin biri mama, se na, të të kthejnë ty kundra meje, të në shkatrojnë. Ti, ashtu je, ti s'flet me asnjë më thosh mua, po unë nuk jam si ty, më kthej kundra, se këshu e mësonin ato. Nisën problemet me djalin e madhë. Po, kjo ishte një gjë që të kërkon të motra ime madhe, se po të bësh fëmijën, ta futish në atë rangu të alkoholit edhe të birës edhe të ashashit, do të thot që i ka marrë çdo gjë të pjeta dhe kjo do i api drun, do i vjedh, do i bëjt gjitha. Dhe nga kjo, arriti i bëri gjitha qëllime që kërkon të motra ime, i dolën gjitha asaj, me fjallë jam poshtruar, për çdo gjë, po prap nuk poshtrohem nga perëndia, se të i gjej forcat në vetë vete, nuk jam nga ato që ullë kokën, po qaj, pas 6 vjetëve, nga Greqia, 8 viteve nga Greqia, më thot ky, më thot i vëlla, ajde më thot mua se djali im ku 17 vjeç ky i dyti, miku nga shtëpia në Shkurt, miku në Shkurt në Itali, meqë s'kishte mbushur 18 vjeç, të fitonte letra, pa ngjitin pa letra. Po. Si iku djali më thot vllai. Po. Më thot mua, ajde dhe ti motor tha, merre ato të voglin tha, ti kishe ti gjikundit bësh letra tha, se me atë të madhi nuk rrihet. Ky e gjeti mendje për moment ky vlla, më tha një ashtu. Okej, okay, tha shumë të punoj edhe këtë behar se kam pritur tërë dimrin pa punë, të bëj 5 lekë që të kem lekë për rrugë edhe sa kohë të rrinë për azile, si diet si më shkon. Të kem lekë për fëmijën, për bukë. Okej, okay, tha, ky bëra ato ca lekë një 4000 ca euro në atë kohë, punoja me 3 punë, sa aq punon 3 muaj, më shumë s'ka në atë ishull ku isha. Erdha në Shqipëri, zora një pasaportë të re edhe për vetë edhe për djalin. Edhe djalin pas 2 ditëve këj madhi, erdi pas meje nga Greqia, se nuk e, aji nuk e mbriste do të lekun më, që të rrinte në shtëpi me qira me drita me ujtë, pagonte. Pastaj me po, djalin e madhë shfar ndodhi, me atë që ti ke problemin? Djalin madhë po, djalin madhë vajti të dëgjaj në Novaj, në Skrapar, se ati e në gjente bështetje, këta të tjerët nuk e qasë një më, se këta e doni të sidhni në këtë gjëndje dhe t'i mbyllin dyar, që unë të vuaja këtej, mos të dija nga është djalin, ku vajti djali, qa bën djali, ku e futën, ku e bën. Ti ishja kështu e çmëndur, më donin të çmëndur. Gjithë njerëzit e mi donin që të çmëndur, sha. Edhe më thoshin, ku e pam këtu, e pam atje, më thoshin këta, vlezit e motrat e mija, po me mua 10% donin, me atët Amerikës 90%, logaritë e donin vetëm të mbëni keqë mua, të më jepnin lajmet e liga. Jo, po, diçka të mirë. Po në atë kohë që ti u largove nga djali madh, kishe kontakte me të, flisje? Po, me djalin e madh flisja, edhe që kur nuk ishte e mirë më shante, prap flisja, më bënte blok, letë më bënte, unë si bëja blok, më bënte kur donte e më bënte blok, në okej. Okay. Po, si vajti të gjëgjaj aty, të gjëgjaj aty punon të në malë në ato plaka që në zirni. Po. Edhe ka punuar edhe me këtë vlajnë që më tha mua, ajde motor, ikë edhe ti gjikundi, edhe me këtë ka punuar, kujtë ka pas një skrep, apte gropat atje që nëzirte e gurët e mëhe, dhe djali imi nëzirte e gurët me kra. Djali imi punoj, ka punuar e një tërë fshati atje që më kanë thënë, njerës, edhe para 2 muajve kam qenë në Novaj, më kanë thënë, se koçidoj që erë në për kafe, ato të fisit aty që e këshim pa djali kur punonte, dhe më thënë, po qarë vlaj paske moje nuse ëngjëli, e kemi parë me sy tanë që sa punonte djali vogële dhe jetim, dhe qysh i abria i vlaj jota ashtu se ma kishte rao vlaj, se këj kërkon të letët, pastaj këj si a jepte, edhe ishin ka të fytur aty. Po vlaj, këj djali im njështë e i vogël, 20 vjeqa, 22, 23, diçka e ti në ato periud ka shonë. Po. Edhe u bën agresiv të tërë, këj vlaj pastaj
Vjerdhi që pse ma bërë një pikë shtu, u tha dy djemve të ti, shtu kështu ma ka bërë djali filankët për mua. E qartë. Ma morën dy djemë e këti, ma morën me makinë, gjoj, ajde poshtë, djalin pa i thënë gjë dhe ma kështë një rau. O, daja ka dhënuar nipin i bje. O, nipi me fjalë, djali dajos, re djalin e alës. Edhe që mos t'i kërkon të lekët të jatit, që kishë punuar, nuk i dha kokrën e lekut kërë vlajnë. Po ti fole me vllajnë tënd, fole me vllajnë tënd atë kohë që pse s'ia jep lekë djalit për punën që ka bërë? Po kur marr vesh marr me vonesë, edhe ja kam thënë. Nuk më ka thënë asgjë, si, s'ka shpjegim, se i pëlqej lekët e mbaj për vete. Nuk ka shpjegim. Se ky vllaj është tamam si ajo e Amerikës, janë të dy. Ky do vetëm të përvetësoj, të marr jo shtëpinë, jo tokat, jo shke. Po çan do të më pas? Është vetë njeriu, kështu ka qenë që në kone e verit, së pare anë dhe punën dhe ku të gjendë në njo. Më preve biletën, me lefe mija, normale, biletën dhe dy net fjetje në hotel, do flia unë me djali dhe vlajnë në një dhomë. Okej, okay, i kam, kur do vinim në aeroport, nuk e lejon dhe kjo aeroportit vlajnë tim, ti pas ke kaluar në Greqi, në diçka e zonë një problem që përse e ke bërë, ke vajtje e kësyrë përnda ditës Greqi, nuk donte, ose donte leka ajo, ose nuk e di, del në kompjutur i tha ajo, edhe i soli probleme, edhe me vinë vlajnë mua të veshim, thot, më nëzirë sa lek tha, që të më shikoj lek se s'kam lek si turist që të vime ty të të qoja tja, edhe unë si që kishja, kisha bërja 9.000 euro, i mora me vete, edhe i shikoj unë, po i nxjerr edhe i numëroj, t'ja jepja me një llogari që ta di se i dhash vllajt, ti ashtu kuturu më thisi çdo ai. I numërova unë 750 euro ja kam vënë në dorë. A mos i numëroj ai. Jo disa shumë se edhe e mori, ai ja tregoj asaj ja ku i kam si turist 750 euro. E më në fund ajo prap debate, më në fund ju mbushmendja kësaj të sportelit. Hajde më blini një çokoladë, i tha, i bleu një çokoladë 15 euro ai aty. E la të kalonte erdhi me mua dhe me djalin. Këto leku nuk ja kërkova dhe nuk mi dha. Me fjalë 100 euro kam bërë të tëra. Çokoladën që i bleu me fjalë asaj. Dy ditë kemi ngrënë bukë djathtë e domate në hotel se nuk ngrënë në për tavolina për lokale. Me thënë drejtën, aty ja ngrënë të dhoma. Edhe dy karta telefoni kemi bler dhe taksin 20 euro nga aeroporti në hotel janë 100, janë 150. Të tjerat ikë. U kthye ai dhe një javë aty te një pakistanos. Gjeti një shok aty, e mori të shtëpia i, nuk pagoj lek hoteli. Gjitha lekët nuk më tha një herë që motor kaq lek më bëri rruga. Edhe ngrënia për një javë që kam pritur derisa ti të morën në azil. Edhe më kanë gjerë 100 euro, kanë gjerë 50 euro le të thoshte. Po ja kërkove ti, ja kërkove? Po ja kam kujtuar, jo se ja kërkova. Ja kam kujtuar që unë të dhash lekët, ti more vllai nuk e bëre një herë. Të më thoshe motor kaq lek prisha sa ndonja të tjetëri kam grën bukun time, apo e qartë. Kaq lek më bëri aeroplani që u ktheva dhe më kanë gjelur 50 euro. Nuk më the asnjëri tashun. Unë të kam paguar me para rrugët që ti erdhe deri në Belgjikë tashun me bukë me gjitha. Izveria. Djalit e kuptoj që pas ke pasur goxha probleme me motra dhe vëllezër që në një farë mënyrë të kanë shfrytzuar, ti kanë marr para dhe si kanë kthyer kurr. Po me djalin e madh çfarë ndodhi? Tani me djalin e madh, ky vëlla, para 6 viteve, ky, që më solli mua këtu, më tha, motër tha, do të amarë Spartakun, tha, do vete të doktori në Tiranë, tha, ti bëjmë një vizitë, tha, edhe në Vlorë, tha, në psiqatri, logaritët për psiqatri. A pëse ka qërën të që nga djali? Po tashi, ky vëlla i im, e mori që ti nxjerr një kemp, tha, me atë mënyrën e ti si kemp të marri leku, jo se është në këtë gjëndje, ky është ashtë. A qa shpi, sepse të gjithë e pina ta, e kam provuar këta një pritemi, po kë u bëmë kej, se ishte pa babë edhe ju vunë të gjithë me fjallë, nuk e qasin më në shpi, nuk e hapin deron, edhe ca letë që më kanë mua të gjithë borgë, unë e kam dërguar e në fundi, më falë, erë në fundi që i kërkoj i dajo, si kërkoj atese se më ka kaqë, kur kam ikur i ja u kam lënu, për ty, i thash, që po të duhet ty për doktor, për të ngrënë, për të veshur, mos të të lënë në rrugë, i thash. Po sot djali, Spartaku ku jeton sot? Sot Spartaku, me fjalë, Spartaku ka qenë vajtja hadi Greqi, Shqipëri, edhe në Novaj, ka gjetur mbështetjen të Xhaxhaj. Që njerëzit e bërbat. Ka dhe një djalin e Xhaxhaj, që ka, është 8 muaj më i madh në djali im, edhe kanë shkuarje. Me fjalë,
Duen. E kuptoj. Si kushërin, si djalë Gjaxhallarës. Ti ke ko... Për atje ka ndojnë për... Ti i dëvon para, e ndimon djalin... Po. Por a i mardhënit me ty si ka sot, i ka reguluar? Po. Djali im, si bëri këto letrat vla im, se duhet të nëzirë të kytë tani. Këtu po. Është më kulmi që unë të shkruaj ta. Ja bëri këtë vla im, tha, motor, tha, po duhen sa lek, tha, që ta qojnë për doktora, tha, duhen sa lek, tha. Po unë për, tani për momenta nuk kam lek, tha, se s'kam shqitur gjë. A i s'ka zgjë për shqitur, pa ashtu, thot që të të mbushim mundjen. Kam gjerë pa lek, me fjallë donte në i lek për meje, gjëja të jep të doktorbe për të mbushur letra që ky është njëri rrezikshëm. Po. Ky është, ky sjell rrezikshmëri në familje, në çdo në rrugë, në publik, në çdo vend. Ky absolutisht nuk kanë ato. Isha para një vitje gjysëm, kam ndenj 5 ditë me djalin te vllai im i madh që ka grua, edhe ne të tre me unë me dy çuna, kemi ndenj 5 ditë, kemi ngrënë, kemi pirë, kemi dalë, kafe gjëra shumë vërdall. Absolutisht, vajta dhe në nova, i kam ndenj një ditë atje vetëm për të takuar më shumë njerëzit, se kisha vite pa vajtën, 8 vjetë. Edhe djali për bukuri, djali punon të mere me punë, aty në përmal, si që nëzirin bota. Ndërko... Si që mbledhin dhe lule, se e shikojnë, unë kam nevoj, a i kishë nevoj që të rrinde me njerës, jo vetëm, se vetëm ka punuar në Greqi, me dele, ka qënë vetëm, e ka unë bu prapë, ka ndinë 8 muaj dhe është këthyër prapë. Me fja që nuk i rrjet më vetëm dhe më ka thënë, o ma unë nuk rridot vetëm dhe unë mërzitëm dhe i filloj pi duan prapë. Se ka munduar që ta lëri, edhe nuk ka mundu do të, e kalon dhe e ka thurë prasë. Edhe këto letra që ka përvua i im tani, i ka ndalë në... Kishte 3 vjetë që ja kishte futur këto letra. Po, nga ato... Për kemp. Të shëndesin, ndoshta, po për kemp, dhe i dolën letra, dhe i kishte lënë adresën e këti vllajt të marë, se këj vetë tani ka ikun për fëmi, këte jo, Holland, jo, në Itali, ku ka fëmi, këj vllaj. Edhe la adresën e vllajt të marë, jo, kur të vi postat, vite ty. Edhe i thonë vlajt, i lajmërojnë vete vlajt, sot këshu këshu, i them djali të unë në skrapare, marë në telefon, o biri mami ti thashun, shtu kështu, dajo si karta jo letra mos të kanë zera të kempin besot. Edhe kërë u gëzunë se fa, 100.000 lek. Po. E, kur vajti, ata nuk i thamë për lek, po i thamë për të shtrua. Se këtë del për të shtruar, tani, nuk del për përfitim leku, këtë del që nuk që në kamirë në trut. A, dhe dhe daja ka paguar doktorët që ta bëjnë të sëmurë djalin që të fitoj kempin, tani djalin duan të afusin në psikiatri. Moj, në psikiatri ka vajtur disa herë dhe në Vlorë nga 20 ditë. Ky është skandal. Po, motra me vllan, vilin ma shikoni psikiatri, më thoshin vajt me pa, mund këte i qaja unëria. Se unë e di djalin tim që djalin nuk ka probleme për atë vënd. Po çfarë ndodhi? Ka probleme për njerëz, të rinë njerëz. Në momentin që i erdhi letra, e morën dhe e çuan në spital, çfarë ndodhi? Ma trego. Jo, ky vet kish bën një sherr aty në Vlorë, se ne shtëpinë kemi në Vlorë faktikisht. Po. Është bërë pabanueshme, po u rrinte djalin përpara tani që s'rri, është bërë pabanueshme. Edhe ky kish bën një sherr aty afër psikiatrisë. Nuk e di, se kush i kishte rënë një në qafë, ishte kthyer me grushta. Po. Në atë policia kishte qenë aty afër, kish marrë, kish futur tek gjoder, e psikiatrisë. Aty e mbajta 20 ditë. E pan që s'ishte për të mbajtur më shumë, e nxorën. Edhe këto letra tani që ja ka mbush vllai im, i vinë në... I kanë ardhur para një viti, i kanë ardhur te vllai im, adresa vetë vllai, unë i them djali paraqitet me vllain në Lushnjë, i thon atë Lushnjë sti për të shtruar, i thon. Ose do vesh vetë ose të çojnë që tani sot policia aty ku ashtu. Qartë, në do të vesh me dëshirë, shko. Në e ke problem. Në do të vesh me makinë aty të çojnë neve. Djali im, si ishte për atë? Sa doli që ndë iku në skrapa me fjallë, unë nuk jam për atë gjotha. Tha, letra më ka për dajua mua, tha, unë s'do të difare, tha, se dajua mi ka për për letra, më thoshte, tha, do të nëzirë një kemë, do të nëzirë një kemë, tha. Që të mërte dhe letë për meje, motër gëra, dha shkash para, të bëjnë kash lesë, unë i thash, mi mblisë të gjitha me fatura, unë do t'i paguaj dhe kafen dhe rrugën dhe gjitha, përveç atyre shpenzimeve të shtetit. Po, që do të edhe firma. Problem, ku ndodhi ky problem? A fole me vllain, që të trishej nga këto dokumenta, ta linte kempin, sepse djali po rrezikonte të futesh psikiatri. Po tani ky sa do të dalë motor, do të dalë kempi, do ti marrë ato lek, ai djali tha mos të bjerë ty në qafë për lek. Tashin e pritën për lek. Atë djalin e morën e çuan në spital. Në si fillim në Sarandë, se e kapën duke ikur për në Greqi.
nga Konispoli. Nga Konispoli, e qartë. Po, aty e kapën dhe aty pastaj i dalin gjitha në kompjuter që këti edhe këtë e kërkonin për ta futur te ky vendi. Edhe e mbajnë në Bënç, një 3 muaj në Bënç, nga Bënça e kanë çuar në Shënkoll. Tani aty në Shënkoll ky ka një vit. Një vit tani në mars ka mbushur në Shënkoll. Ai është në spitalin e Burgut. Është në spitalin e Burgut. Po. Po për çfarë është dënuar? Është dënuar me mjekim të detyrueshëm, është çfarë dënimi ka marrë djali? Tani këto letra që ky vllai im i ka bër që siç më tha ky djali, kanë vënë para një jave letra që ky di tani për çfarë është aty. Po ti letra si... sot o ma, ky sjell një rrezikshmëri të madhe. Janë të shkruara. Ky person është me rrezikshmëri të madh, të shumë të lartë. Kurse unë djalit i kanë mbajtur dhe para 2 muajve, edhe le të shkruajnë dhe ata që mbajnë aty një vit, se çfarë sjellje ka djali aty, a është zënë, a e kanë goditur, a e kanë rrallë, absolutisht. Djali aty merr ilaçe tash 3 herë në ditë. I them, çfarë ilaçe, kokra, ja? Nga këto, po djalin s'ka pinë ato gjërat e mëdhaja, heroinë, kokainë, përveç se ashashit. Po ti ke ardhur e ke vizituar djalin përgjatë këtij një viti që ka qenë që është në spitalin e Burgut? Po tani isha odeta në dhjetor, në 29 dhjetor jam kthyer, kam qenë nga data 18 deri në 28, kam qenë në Shqipëri. Po çfarë të tha djali? Çfarë të tha djali? Në dy herë në Burg. Çfarë të tha djali? Djali nuk e priste për këto letra. Djali tha, o ma, sem sa se deri në nëntori do më nxjerri, me fjalë, si nuk e nxorën në nëntor, më tha deri në marsi do më nxjerri, se më po i bëj një vit këtu, tha. Kurse para një jave, më mori telefon, më tha, o ma, tha, to letra që unë prisa, kështë bërë një kërkes, për të hardhur, për të apur gjyqit, ani për qa po e mbajnë a qyshat e, i këshin arë për gjyqit, nga fjeri, dhe i kështë e ledzuar, i thoshtë e ky, duhet mbajtur brënda, se është në një, si e një rezikshmëri të lartë, në publik, në familje, në kudo. Tani për këtë, ëma ju i kutruri, ëma unë jam shqetësuar, dy netu s'kam fjetur gjumë, ora 4 mëngjezit më ka zënë, të rinjë 7 që nisëm për punë. Se të unë djalin edhe e kam parë, unë kam dëjmë 5 ditë para një të gjysëm, tani kam dy heri vajta me gjithë djalin tjetër në burke me i parë brënda, djalin absolutisht i qeshur, i shakas, i humorit, i ka të gjitha, nuk ka absolutisht këto agresivitete. Edhe kjo është shokuese nëse ka ndodhur kështu. Le të shkruajnë ata aty brenda si është sjell për një vit që ka brenda aty. Po procesi gjyqësore. Duke... E qartë, e qartë, ai është dënuar dhe me mjekim të detyrueshëm, kjo është e sigurt. Por ti ke vendimet e gjykatës, ke dokumentat e djalit? Un kam qenë këtë jo deta, vetëm ato letra që kanë bledhur të që kanë çuar këtë në shkollë. Por vllai jot, njerëzit e tu, çfarë thonë? Vlaj im, ja këtë thot, se ata kanë inata që i kanë inatin, e qonë dhe inatë i gjëndje, ta një thot, unë të të nëzirë në burku, të të vitu të të vrasi aty ku je. Vlaj thot që, nga që e di që këj kapira shashin, dhe e nëzirin si problematik me atë qefin e tyre të madhë, që të më mërzisin mua, edhe thot, unë do të nëzirë, do marë një avokat, të të nëzirë në burku, e të të asil të shpia jote ku je ti të të vrasi këtë. Po mirë, ti vete ke takuar djalin, ti thuaj që djali nuk ka probleme? Jo, absolutisht. Për këto ilaçe, shiko, për ashashin që ka pirë, kisha dëgjuar që është një spital, është i mirë, se mbajnë fyrë, nuk të pishë më dhe e lejon. Nuk e lejon më të pirë. Rehabilitim ajo, është qëndër rehabilituse për njerëzi që marin drogë. Por, djali jot është në burg dhe përmjekohet përsa i përket shëndetit mendor në këtë rast. Unë them këto, djali ka pirë ashashin, unë nuk e më hoj ashashin. E qartë. Biles kishtë, ishte një vit që a i punonte në mal, i rinte kënë një pina mbrapa, edhe ashashin nuk e pinte e ma. Unë o deta dua vetëm, djalin të amarin të ma vizitoj një e në ato vënde që ma ka quar këj vëllaj, të shikoj, a është e vërtet, a i ka marë firmat me lek, i ka të lek këj vëllaj, e ma turturon djalin atje kotë, unë si jam kundra rehabilitimi që tjetë atje të marë i lache, po them se përderi sa ato ja kanë shkruar shumë keq, kanë thënë që është me rrezikshmëri të lartë, unë tani po them që djalin ti po ma çmendin atje me ilaçe. Sepse për këto një vit është e di unë, sipas njerëzve që kanë pyetur, një vit
të pini lache me fjallë që të lëa shashin, po në qësë a i që e të rizikshme, a i djallim ka thënë që këtu ka njërës në 25 vjetë në bëllur, në bajnë se ka në vrarë mama, vëlla, a i s'ka vrarë asë një në fisë, asë një në rrugë, asë një gjëkundi. Ku i gjeti rizikshmërin e lartë, a i vëlla që i ka shkrua e bëri për ato lekë, e ka bërë për ato lekë që ti thoshte ti nxora une dhe dalje të ti marun tashi. Nuk i binte njëri në qafë, ka qënë Greqi, si binte njëri në qafë, nga 8 muaj në përdele, këshu në banke bakti, qatë loj punet i dyte, binte këtu me lek, nuk i prishte ndë leku, binte këtu, ku vinte Shqipëri, pëse binte në para i, si që silte dhe jo, fillon të e prishte. Sepse nuk gjete mbështetje, nga lej vetëm, me fjallë pa mbështetje, vinte për të dajë, vinte për të... Po fëmë dy fëmijet e tjere, po dy fëmijet e tjere, kanë takuar vlaj? I madhi kë, i Italisë kështë ka lëvizur asë gjikundi, kjo asë këtu të mua, mund vajta vjetë, e pashë kisha 8 vjetë, pa vajtu në Itali, ka vajtë për djalin për të atakuar me gjithë të voglin, kurse unë me këtë voglin e kemi takuar dyja këtë djalin, se dhe unë isha pa letra në këtej nga rria. Nuk vija do, gjitha gjërat që janë bërë në atë kohë kur unë isha azileve pa letra, këto letra të djalitim janë bërë kur unë isha keshëm keshë, vuaja shpirtërisht për ku po rria rrafa në azil, përveç që më mërzisni dhe me këto të djali, kërë më thoshni e quam këtu, e quam të, e futëm këtu, e futëm atje, e futëm psikiatri në Vlore, e futëm këte, me fjaldoni si e si mua të më shkatroni. O deta unë, vetëm të ty kam shpres, dhe në asë një vënd, se unë edhe në Shqipërishja, edhe të Vipra, nuk të hap njeri dyër që ti t'i mbarosh punët shpejt, edhe t'i kësh prap të vishë të kthesh të puna. Unë me këtë punë po mbaj djallin aty, ja dërgoj lekët muaj për muaj, unë me këtë punë ndimoj, sa ka që dhe pa punë djallin Itali, unë me këtë punë u shqej djallin këtu, të voglin se kam shkollë 15 vjeç, unë me këto dy kra, po mbaj gjithë shka, po mbaj vetën time, po mbaj shpirtin tim, po mbaj gjithë halët të kurisë. Unë uroj që të bëhet më e mira, sigurisht. Kështu që të përshëndes dhe do mbetemi kontakt. Odeta, rrofsh faleminderit, me fjalë, zdi qa të të them, po vajte, po interesove, që kështë vetëm letra njerë, vetëm këtë dua, të ma vizitoj njerë në ato letra që kanë vajtu vlajin, të vend të aqoj njerë vetë këta të burgu, që ashtë në atë gjëndje se ata e din ka një vit, se si është djalim që ose është problematik, në që ose duke që aji e do të apia, që shatek, me fjallë shdo gjithë duket aty për një vit që ata e kanë bajtu. Gjitha letrat vlajnë i ka për falso për lekë. E qartë, e qartë. Sepse dhe mua ka që më ka thënë, motër, jam këte rrugve po nisem për të bërë këto letra me Spartakun, në mbrapa e kanë thënë. Faleminderit, Adeta, rofsh të gjoshat mirat zemër. Inshallah bëf gjithë qka. Miru pafshe. Pa të shikoj pak këto ftesat. Më kanë arru gjithë ftesa. Jeni gati ju që më keni duguar ftesat ju... Të hapë dritarin dhe të flasim? Nuk u njoth. Ndërkohë që për i kontrolloj të gjitha saftesan pas kanë ardhur. Janë kaj shumë sa nuk di. Jeni gati që të hapë një dritare? Mi mbrëma Odeta nga Zvicra. Faleminderit. Faleminderit. Mirë. Do hapë një dritare me ju që të flasë me dikë. Për të nga të reguar kush është, si quet, ku jeton. Për kundetje! Masë në verë e të në të puna, e? Si quheni? Unë jam Aurora Bibra. Aurora, vetëm të anglesë që i këzërin që të dëgjoj unë më qartë. Aurora, po ndi që live-in tim? Po, po ndi që edhe unë kam njëkë pak të kështë që është njështë dhe humbër që... Dhe me thanë që e keni pas programin Andrej me Kokajnë Gazetaria, po përshqisht se nuk ja rrita, se edhe unë kam pas një histori dhe dhunet, jam një nga ata që ja kam dalë, t'iku, edhe kam pas një histori dhe dhunet 10 vjetë. Dhe me thanë, jam martu 17 vjeqe, unë jam përdhunu 10 vjeqe, edhe 17 vjeqe jam martu ma dhe nënë, sepse vishën kërkesat nga njerëzit dhe të tanë djemë të rinë në të ko, po në të ditë dhe më tanë që nuk isha vjëgjër, edhe në gjosha njerëzit që ata që nuk ishin vjëgjër, dhe më tanë vriteshin, dhe nuk... Dhe më tanë kërkova një person që ta kuptote, dhe më tanë situatën të me. 10 vjeqe kanë abuzuar me ju? Pa, më tanë.
Kush ka qenë? Kam qenë që personë jashtë familje, por që unë njitësha, sepse kam kenë dy maratora afer, dhe më thanë që kanë kenë të bë një shpi aty afer me. Mund kishtë dekë gjyshi, baba i babës, edhe prendrit e mim kishin lanë në shpi, dhe më thanë me vlanë, me aftësit kufizuar më nore. Edhe unë kam një vla, një kam dy vlejze, një me aftësit kufizuar më nore që është rëmë, edhe nuk ka pështim ma, nuk është sot në një strukturë këtu në Itali, edhe një që studian për elektricist, është elektricist edhe është ka jetën e vetë sot. Por në të kohë kanë pas lanë. Të lutem, nga që unë jam gazetare dhe bëj shumë pyetje, por do mundohem mos bëj pyetje vetëm të të dëgjoj sot. Në momentin që ke qenë 10 vjeç dhe një person i zonës ku ti jetoje që e ke njohur ka abuzuar me ju, ju e keni treguar këtë gjë në familje, e keni denoncuar atë person? Dhe të kisha kenë dekon, sa të sikur të kisha tregu. Dhe të kisha kenë dekon, një nuk e kam tregu. Nuk e kam tregu, e kam tregu, mësi kam arrit me ardhë në Itali, e kam pas tregu tezës, sepse kur ardhë në Itali, ardha një herë vetëm, dhe tezja, motra malë dhe mamit, më tha mund shika, tha, e pa të lanë fëmit, ishtë bashkëshortit, mësi undava, banë në divorcin, gjejta forcën, e ba divorcin, dhe mirë ti që ka punë në Shqipëri, në 2012 dhe në 2014 kam punu në call center në Shqipëri, për me arrit një par loj, dhe me thonë autonomijet për vedi, për me arrit me qukujt, për me arrit me bëzë dhunës. Nana baba e dishin këtë gjopë, për mentaliteti që pa thojnë kjertë, ka bë që edhe ata mas me mështetë, vete ke marrë të shmojë. Aurora, nëna dhe baba e ka ditur që personi ka abuzuar me vajzën e tyre 10 vjeçë dhe nuk shkuan asnjëherë në policinë? Jo, ka marrë vesh, ka marrë vesh 27 vjeçë, jo, e kanë marrë vesh kur ti për vonë. E kanë marrë vesh ti për vonë, e kanë marrë vesh të vonë. Mami e babi e kanë marrë vesh ti për vonë, kur s'kam bërë shumë e basë, ata s'unë ma. Por muma ka bërë tezja me të regu, se më tha mu tezja, tha unë të një majtë të juta në që ose ti më të regon arsyën e vërtit që më martove me një burë 19 më të malë se vedin. Tha unë e të regova atë kësin që më kishtë e nalë, se kisha anë me shku e marrë fmit në Shqipëri, po atë alan fmit me ishë bëshorti, për me shku me marrë fmit, se unë e dosha ikjen, e dosha me pështu, për po fmit nuk Nuk, në që dionë, në kam majtë një muje gjysë të në Itali, pa fmit, ardha me shprejse punu si badante, edhe nuk e gjeta punen, edhe më sa te i zë thonë të një majtë atë jonë, ta me shku me marrë fmit, ta me që ti thë se kënë manë të milonë, ta është ma mirë, ta unë të mështes të në këtë gjokë, për atë më ndaj unë ka bëmi të regu të vërtetën, me kam shu me te i zën atë natë, që për vesë, nese, edhe, të më thënë mentaliteti, kër e ka marrë vesh mama jam, është Më ka thënë kush e di se ke kanë e veshën. Si të thënë? Si të thënë nëna? Kush e di se ke kanë e veshën, ka thënë për një atë kono. Unë kam, dhe më thënë, unë kam shku me kërku banë. Në të uja aty në dhe më thënë, është një gjo. Sëtë në është, sëtë kono, në shu i fjë më nëjmë, për në atë kohë, kërë ka marrë veshë për momentin, për anë në vitesh, ka thënë e shto. U babaj, babaj, kjo është të mëshë? Jo, babaj, babaj rept, dhe më thanë që gjithmonë, sot plasë, unë babaj mas divorcit, unë kam majtë 4 vjetë pa furë në babaj, në 2014 kam ba divorcit, në 2018, mas i sot kam një bashkër që jetoj jam e lukë, ne, atëherë në ka rritë në polë. Do të bëj pyetje për të kuptuar dhe qartë historinë, pasi ndodhi abuzimi në moshën 10 vjetë, kur ti u rrite, ti kërkoje të gjej një njëri më të matë në moshë që të pranon dhe se nuk ishe e virgjër, që ishe humbur virgjërin që 10 vjeç? Ti ishte 10 vjeç që pa burin e more 19 vite më të matë? Me një vajzë, ka kena dhe i divorcuar, ka kena vajzën në të kohë 9 vjeçën. Vajzëa e ti ka kena në të kohë 9 vjeçën, kur jam martu me te. Si u njohaj me atë personë? Shokin gushti babit vite, dhe më thanë punose me babit një këshi aty, dhe më thanë punoshin një shpi në ndërtim, babi morator, të elektricist, të dhe. Për po pak për jetën, që ke bërë me bashkëshortin, që ke patu 19 vite më të madhë, se më tregove që a i të ka dhunuar dhe ti pranda i ke? Më një ike se fëmijën e parë më ka pranë barkë, bashkëshortin. Ishtë bashkëshortin, më fëmijën e parë më ka pranë barkë nga dhuna. Kam kemë 17 vjeqë, u kam e 17 vjeqë, dhe më thanë, po,
2003-shin, kam ishte xhan, edhe më thote më rrahi, se ardhen edhe një shok i vedi me kërku, unë e qova prej gjumit, ka kene alkoholizum, e? Ka kene alkoholizum, unë e qova prej gjumit, edhe unë nuk do dhe me shu prej gjumit, më rrahi, më lartë një javë me hemorajin në shpi, tu e di që unë ishe shtë xhan. Thote, ashtë normale, ashtë normale, unë e di isha, se unë 8 vjeqare jem, por dhe me thonë, atë shgja e di, sa, kur jeshtë të dëmë dhe kemë rëgji, nuk e shgja mirë. Arrejnë shtret, arrejnë shtret, ma një javë, të kam shku me mamin të eme, të më kemë me sytë në dzim, me shku të një ginekologi asoj për me marë një kemë, për me thonë që kam këtë problem, të ati rëzik dështimit, ta duhet me du të me shku me më dhe një lachin, me në të regjim shtratit. Aja më dhe regjim shtratit, shkova të shpia majtë, në të ku mami ka kajnë në Shqipni, të mami ka në 2004 në Itali, edhe, okej, okay, por në shpi sa shkova, unë nuk të hemë regjim, ma, Allah, ja huma, baby, në kajtë. Edhe ku i kam shku në spital, s'ki ishte po shërë bëj, i tham, më gujtojt që me keni tesh, i tham doktoresh, i tham, por është dodën, i tham bejt vetëm të minë, i tham bejt më shtan, nuk kërën si i them, i të minë, i dhe hupë, të parë se me orë, të zojë, të me, kina që me të bëhë. Më thanë, në shu të rashë, pa pikë, se më thanë, si me thanë, si, pa pikë më shirë. Alura, ti nuk e denoncove asë njëherë burin që të dhënante? E kam denoncu burin 2012. Pas sa vite dhe dhënë? Pas sa vite dhe dhënë? Mas 8 vite është dhënë. Për hetë parë. Dhe bëj një burje. Kam denoncu në... 8 vite, pa. Si nuk e ke denoncuar për para? Që në qëfar të pengon dhe ty? Burre. Edhe kja është, nuk e kanë ditë se denoncoj burre. Unë kam pa një lajmë të të dhe pa. Që të vje në policita denoncoje? Nuk e kam ditë se denoncoj burre, nuk kam ditë. Të mërshme, po kur a i të dhunonte, ti kërkoj e ndim, ku kërkoj e ndim? E, sa i e kam kërku në imë të nanët e baba ke marë vetë, vetë ke marë, unë i kam kërku edhe mamit. Se mami ka që me ba abortin, mami ka që me ba pasimin, i kam të thanë mamit, unë më ka thanë mësë mërgjit, më ka thanë që të të kesh fëmi tjetër, edhe i kam thanë unë nuk du me pas fëmi tjetër, kam kënë 17 vjeqë, kam kënë alami në rejnë, e? Edhe më tha, vetë ke marë të shë dhe lezat vedit. Unë për një akë, më thanë. Por, a është një gjohë... Aurora, për qëfar të dhunonte? Si lindi dhuna në familjen tuaj? Dhuna lindi se a ishte alkoholizum. Ashtë i alkoholizum, ka kene i alkoholizum, se sot nuk jetën ma, por ka kene i alkoholizum. Ka kene i alkoholizum ton jetën e vetë, ashtë mundu me e lanë, në 2012 e ka lanë, mas ti dërëncovë në herën e parë, e la, që ta shumë në qo, se atë herë kisha dhe më shtetin e babit, në të babi lërënja, edhe, por, gjukacja, ku e dërëncovë në, gjukacja më tha, në qo se ti nuk bjenë dëkort me burin tanë, unë do të martë mitë të aty. Unë isha në time si kja buza që kam në të. Prej në majet këto, me kashën e dhejës më kishtë të ra. Me kashën e dhejës, rrgull kashën e dhejës, gjak gjëtë këmë ba me të regu, unë e kam, dhe me thanë, ekspertizën mjeku ligjore, të thu si e gjazat. Edhe një ashtu, gjukacja ka pasë për balë, nuk është të të më shkudër se ka kapë kja që e ka vetingo, nuk është më gjukacja në shkudër, por të betohem, më ka thënë qëllë se ti nuk bjën dhe akord me burin, unë të heko fëmijët. Në që fëmijët e mi një dhimore. Për që unë dërëncaj dhune. Unë që ka i dërëncaj dhune, ata më thoshin mu, hajde edhe u detyrova, më najtë me najtë. Më najtë me shburin, bana hi pak, a i la alkurin, faktik që që la 3 mui, që më kemë gruja malum të të botë. Adhe pse 27 vitë, dhe më thamë 19 vitë diferencë, nuk unë ishën hiqë në të të remuj, sepse kudeste për fmi, pishim kafe bashkë, marrëdhënie lumë të mbashkëtorë, si çdo qytet, si çdo familje. Fillova të punoj, fillova të punoj. Në këtë kohë Aurora ku ai e la alkooli, sepse ai të ka dhunuar ty për shkak se pinte alkool. Nën efektin e alkoolit u shonte dhunë tek ty. Kur e la alkoolin dhe filloi të ndryshonte, çfarë të thoshte? Të kërkonte të ishte bërë. Atëherë, po atë gjithë të mamë nuk, dhe më thanë, në kashë të kokë kërku në herë. Por, dhe më thanë, e ka të regu me sjallë, atë të remujë, më të më kemë gruja malumë të në botë, nuk mundu me thanë asë gjatë, atë të remujë. Por, nëllë që mu nëllë një aksident, në 2012, më ka nëllë një aksident, të shku në punë, në call center, që punova, fillova punën, atëherë që edhe e fillova punën, edhe aty ku shkova me kërku punë, pa djenin teme, që lanë që me kanë shokin gusht, i shburit teme.
edhe kështu që e mbla krejt kollaj, dhe më thonë që na të po, do të mi marrë lajë burit, në që të dhe me hinë punë. Dhe, dhe më thonë, i ashtu atë, a shëki jemi, tha, ma se qoj kryta, shka, tha, shu, e të sa mirë, se italishtën e kam pas mësu me telenovela, me këta programe italiane që janë. Qitonë shqiptar, edhe e që mirë, edhe ishë të bëa ditë, së kur nëllë eksidenti mu, ishë të shku me bëa një takim, adin si janë të takimet që me fiksu takimet për telekom e që janë ta. Ishte ta një zonë, ta, me më marrë të falë pëtile në orë, ta kora 2 a 3, di shka ishtu. Edhe shka e dhune marrë me shku, për tu prej rrugën, ka dhënë makina. Edhe aty e kora, më nëjë se unë kam rrë, dhe më thonë kora prej kurit, të pëtë unë kam luftu me jetën, 2 javë. Më kam hum beshken, kam hum shprejtken, kam rrën koma për 3 mujë nuk kam ujtë me fol, nuk kam ujtë me fol, heqë kuptosh, ashtë do gjatë që në tosh, për nuk kam ujtë me fol, kam në fime. Sot jam mirë shqipëra, që vej i kam dhe më thanë ta, nuk e dhja dalohen prejrët e gjamëve që i kam rra me brëllë gjami, më kam me 2 ditë në koma, kam me 2 ditë në koma, edhe kam luftu me vdekjen, ditë që një gjo, dhe më thanë, në të kohë, ka bat njërën që doktorët ka ndoshme në putë kamen, se ishë të keqë, e nuk ka vërmen, edhe aty, dhe më thanë, dhe një farë piket e jam minjose, për që ka ba, edhe, për, e më ka pru gjak pasër, ka për gjatë këta dhe gjatë, po jo më tanë... Por që farë ndodhi? Si u ndave ti me atë që i ke më pasë? Ra prej alkoholit prep, për dhe puna, për të mos për lehu. Ra prej alkoholit prep, ra dhe më tanë, ra nga alkohol, ra në alkohol prep. Dhe më tanë që ishte... Edhe aty të rejë duna, fillaj gjithë shka, nuk e po që nuk ishe ma pështim, sa e që vitë të babin gjejtë të rahën, për qëtë e durë, të s'kanë që me të bë. Ja, nuk e që nuk ka pasën bë, ka pasën bë, që ishë kemi të si ka e tu, pandemia një të rritë që është 2400, që është më ka rinë bërë të janë pandemia një të rritë që. Me pasën e bë, kanë pasën e bë, për s'ka ndashtë. S'ka ndashtë që prej se prej njerëzve, se që pa të njerëzve, që pa bërën, që pa ashtu, edhe për njëtë. Por, atë rritë të gjithë. Një sole në jetë me këto bashkëshortë? Kam tre. Kam vajzën, që kam kam vajzën që kam me autizëm, dhe më thanë, aja aty në diagnozën e saj, e ka të shkru me retardo kognitivo di grado medio, që për mu është një loj autizmit, se dhe më thanë, e shafë që i ka tanë në gjanët me, se e kam ledhu sot diagnozën, të mamë, se më toshin nuk është autizëm, nuk është autizëm, aty në diagnozët sot, e ka të shkru me retardo kognitivo di grado medio. Edhe... Vëllim, vajza e me është sot 19 vjeqe, vazhdo në shkollën profesionale për pastishëri, për është diagnostiku këtu në Itali, se të në Shqipëri, kur kam kërkun me diagnostiku, më kam tanë se vajza e me ka full 7 vjeqe. Edhe më kam tanë, s'ka gjo, për ta duhet me shku dhe sot në gjojnë një doktor. Më kam marrë dhe në Tiranë, fsheta si shbashorti, kam marrë Tiranë, vizitu fëmijë, them, edhe më kam tanë që dhe me ba vajza e marrë, se s'kam pas buk me hangër në atë. Por qëfar ndodhi, ti le fëmijët e bashkëshorti, pra ke një vajzë dhe sa djem ke? Me martesën e parë. Dy djem. Le të fëmijët të bashkëshorti sa i të dhunonte dhe ike në Itali, qëfar ndodhi më pas? Nëna i mushtë manjen, e po që me të keshë nuk u delte, kam bo dy urna mojtjet, asë njani sa zbatu, kam shkute i treti, në ka pas tërë me bitak, në ka pas tërë me ditë në qytë tanë lagjes. Ishim në të kohë jo të divorcuar, por të ndarë. A i kështë shku në shpit vetë, unë isha të shpia babit. Edhe më ka rënë në qytë tanë lagjes. Në përë është duhet të majnë mamë, kush e din. Edhe më ka tërë me bitak, me thikë gjepit. Ku e kam shku të polici, në polici me denëncu, që kam kene lamë, në taj të tonë të vetë. Në kam pas, ku e kam shku më ka thanë polici, unë nuk mundë në të me donë unë kam kënë aty kuptova që nuk ka gjo, kam shku të qanë agrave dhunume në Shkodër të Lulieta Libali. Aty edhe i tham une, i tham qika, i tham bejt, që me ba, i tham bejt. Më thot jeta, auror thot, tikur nuk den bejtin, mos mëna se dënë ka me dështë kusht tjetër ty. Aty ma mënen, se qam një fjale vetme, mund ka ba me lëviz malet edhe me kënë këtu ko jam sot. Unë sot kem e lumëtën, unë sot kam shkuet librin, unë sot përveç dhe shkuam për aktore,
Unë jam në imë si infermire, jam në këtë momentin jam punë, që që kam... Aurora, ti ike në Itali dhe nisë një luft, një betej me, me ish bashkëshorti për të marë fëmijët. Betejnë e betejnë dhe luftën e bana në Shqipëri, jone, sepse ka marë me tana gjonët e bana, me divorc, me lejë në fëmijëve, me tana, sepse atëherë në bana i thije kështë, si me thanë, si dhejlpen, jam marë i thije këllan nga brënë dhe i thash, shikaj i thash, në ka është tjeti, thash, të në Shqipëni i thash. A din që i thash, a i kom i thash në Itali, në Prancë, ku, në të ku i shkuna ati, kështë e shku në Prancë, me dokumenta edhe falco, shku që njëzë dhe, në që di, me dokumenta falco. Unë i kishe dokumenta të reale, unë kishe dokumenta dune, ekspertizimi kolegjore, urnet e mrojtje, si kishe të tëna. Edhe i thamë mëne, po shkoj me thamë bet, po shkaj unë njërë në fillin, më nëjë të rejë këty. Për këtë gjithë duhet më dhënë divorcin. Edhe më njëtë divorcin, konsensuale, kam ba divorcin konsensual më në tre mujve. Më ka dhënë edhe pjemen, për ashtu, por unë i kam ba me e besu se e duhe la. Që unë në të kohë, unë në isha vetëm urejtje, unë në isha vetëm nevëri për atë njërë. Por, për me bafë minë, që atë banë këmija se banë përënija. Për marrë edhe të një të vedi, ma është dashë mi ba me besu. Kja luftë... Aktualisht i jeton në Itali, mos gaboj. Gjerejtë, po. Je martuar me shtetas italiana apo shqiptarë? Po. Jo, italian. Mi italian, ndërko me një timore nga tre nga martesa e parë, dhe... O me burin qëfar ndodhi? Ndave për burin? Jam ndo qysh në Shqipëri. Në Shqipëri? Jam ndo qysh në Shqipëri, kam bëti vortin, kam bëta në zonë, unë kam marrë të kuj. Kam marrë këto, që kam marrë për jetë parë me teze, në bari, unë kam alë telefonin dita, kam ta më kërë kështë kam prejkë me dorë, mua së mitemi. Edhe ashtu ka nëllë, faktikisht. Por, Lita, këtë popë, i të na ishë partneri, më nëjë se më është dashë më mështetë dikom për marrë në Itali. A i është larguar tani nga këtë jetë? A është larguar tani nga këtë jetë, pa rinë se unë e buja la pasuet e aso që ka buaj, se i ka përdu në vajzën teme. Në të kuën që unë i kam nënë kuj, ishë bashkërti. Si ka abuzuar në vajzën teme? Në vajzën teme të jenë bashkë. E unë e ka marrë besh në martë të vitet që kalaj, këtë gjo. Se e kam gjatë psikologët, se vajza e me drejtojtë në psikologët, shtë ja, përshkom të psikologja. Baba e ka përshkom të vajzë? Edhe... Kjo qënë nga të qënë, sëria jote që nga e të mërsh me dashur auror, edhe ti e abuzuar 10 vjeqë, edhe vajzë nga... Aja mamë, më vajzë e me ka kam mamë. Vazhdemi kë kanë nëm, edhe vazhdemi ka atë probleme që nëjtit, dhe me thonë, është zhvillim i vonuar, edhe ka ditë, e ka ditë, nuk është, nuk e ka kanë diagnostiku me Qipri, por një fmi që të 7 vjeç, që të thonë fjallë të po 7 vjeç, duhet në pasi pje, ka di shka që në shka. Psikologia, jo ti? Jo, jo, ka zbulur psikologia vajzë, edhe më ka thonë psikologia, më ka thonë vajzë në prani të psikologes, sepse Nuk më ka rritë më a thënë vajza më. Qëfar të ka thënë vajza? Më ka thënë historinë që si ka nëllë. Edhe onë, kur kam shku se onë, gjdo vitë binë që i përë. Kur i ke ti në Itali që i le me babajnë, apo? Po. Po, i rrashën një muje gjysë i kam nërë në babajnë, i thashën e onë do qëka, i thashën e tjenë, për nusi bedante. Edhe do vjetë marë të mitë, në që ti nuk të eshtë datë, mena datës një shtator, unë taj qaj fëmijë një timur, e ta se nuk mundem të amë i majtë. Unë jam këtu jo me datën një shtator, po me 23 gusht. Jam këtu një javë para patit. A ti a ju habit krejt, a ju pat habit, se e ki që në tanë njëzit, a e ko i ki që në tanë, a ja në kashore, në kthejhet ma. Por unë, po fmi dhe mi, edhe sot, unë i kam tanë, edhe burit që kam sot, unë i kam tanë, para fmi dhe të mi nuk dhe ty. E është e dytë, më të thamë. Unë e thamë, atë? Kësi jësë fëmijë të tjerë një jetë me këtë shtetas italian? Kam pasë në 2022, kam qënë 7 zanë, por kam hum 8 mujshë, 8 javshë. Më vjen keqë. Edhe, por nuk me... Kja është një gjatë që... Kja më vjen keqë, dhe më thamë se më vjen keqë që këtë gjatë, se unë dhibën e kam botu në 2023. Më thamë, dhibën të më kutia e rënë që thëmë lejanë. Po, të lejoj, sa të nga është librin. Është kë? Është libri juaj.
është libri jam që tregon historinë e Ethan me këtë vajzën, këtë zonë e vajzës, në më ka marrë. Ku mund ta gjejmë? Ku mund ta gjejmë? Nëse unë dua ta blej, ku mund ta blej? Vendet në Shqipëri janë tek mëzi zonave për momentin, vetëm tek mëzi zonave, gjendet edhe tek qendra grua sapo të lehtë në Shkodër. Edhe kjo gjë, ky libër do të shkojnë vetëm për gratë të dhunura. Unë më do të marrë zgjoja, kam vendosur vetë nga shitjet e librit të shtëpia të mërzit zonave. Gjithë fitimet që do nxirrësh nga libri do t'i vësh në dispozicion për gratë të dhunuara. Po, po, është, do të thënë të mërzit zonave, janë për shtëpinë Rozalba, i ka dhuru që Altini, Altini s'ka në, më thënë, nuk du me pritë që të mbledhet që të shitën libër të. Unë ta do të shkojmë ta bashkë, edhe i kena dhuru shtëpisë Rozalba, këtë 100.000 lekë më duket. Më thanë për gjibët që kam dhuruar. Bravo, bravo, sinqerisht bravo për nismën që ke marrë, se e ke kaluar në lëkurën tënde dhe ke marrë një nismë vërtet për të për të shëndetur. Më thanë, të ka nevojë për dokumenta, për gjana, unë jam gati minimum, për që pa do dhe gjatë, më ka shëllu para disa ditëve, para një javë të këtë dy, më ka shëllu, me denoncu në emër të një grujet, që nuk jeton të në qytetin tëmë, gjithu të dikon larkë, nuk më me thanë ko, por nuk flitë italisht, nuk ka kërkundin vajtë dhe sa 16 vjeqë, më tha, të lutëm tha, edhe ka marrën policinë telefon e kam thanë. Fila në vend kërë me shku, është fila në zonë, janë shu, edhe... Këtë du të abim të gjithë, këtë du të abim të gjithë, realisht, do me thëmë për të ndimuar të gjithë ato gratë që janë të dhunuara në Shqipëri, unë nuk të njithja, rasësisht vendosa që të hapë një dritare ku shumë që bërë ftesa dhe të zgjodha ty Aurora, dhe dëgjova historinë tënde ditën e sotme në këtë live intim, si që rishë të preka, por dua të pyes pak që ta kthejmë pak edhe në ti e lumtur sot, i ke arruar, i ke edhe mbrapa krave të gjitha. Dua të pyes si e njohur me shtetasin italian, se besoj je dashuruar sot, ndihesh. Atëherë, unë këtu në Itali faktikisht nuk kam pas një familje. Është kohë që shëtojnë që shtetit e lënë nuk në iman. Shtetit të lënë nuk në iman. Unë në në falë të ty në njëzve që kam takun në shtetit italian, unë jam sot kjo që jam. Sepse mund ka ndimu shoqatat e nëshme, më ka ndimu shërbimet sociale, më ka në shku në një strukturë për nana me fmi, ku jam trajtu për 3 vjetë në psikiatrë, të tënë kush dëjnë që të dëjnë, ashtë marrë, së ashtë marrë, mu shme interesanë. Unë jam kjo që janë parë terapisë që kam bërë psikiatrë. Bravo! Unë e kam përbalu, edhe unë e kam anu, e mu kam bërë kohë me ashtu. Pa di që më tane, gjukatë ata e minoren, bërë të nuk të neftë të fmi, të aty të në që se ti nuk shkon të psikiatrë. Kjem ka ditërim për të këtë. Po jam ka bërë mirë. Po jam ka bërë mirë, unë kam majtë 3 vjetë në një strukturë për nana e fëmi, unë kam ndonë shërbimin sociale dhe shpi komune, unë për kam heqë dorë, nga që unë sot jam e martu me shtetës italian, kam nërshu qytetë, nuk jam manë la specia, jam vjare i gjo, edhe shtetës italiane kam njofë në drejtë sociale. Në qite, dhe më thanë, në takime shë online, por dhe thanë, me njerëve me mamin faktikisht, unë e kam pas gjithmonë me mamin, e kam pas mardhanjen. Mami nuk ishte dakord të bëjë një martesë të dytë? Jo, mami nuk ashtë se nuk ishte dhe këtë në bëjë martesë të dytë, atë e lene ati, se nuk e aje bëjë qefi kërë e ka njohë, dhe thanë, bashkotin që kam aktuar. Por i pa ta bëjë një surprizë për ditinën e saj, po ishte kohë që nuk pritësha me babin, edhe babi bëjë me njerëve, si burrat, që edhe për ishte ishte bëhë bëhë mënjerëve të, bëhë kja mënjerëve mund. Unë të e ditë pikën e dopë se që thujnë tjertë, edhe të ashtë i pojët, dhe ashtë të ndalin të rjetët sociale, dhe aputin budhë, të apen Facebook, dhe shkruj e feju me, që me i bëhë të aman me lujt i pije, do shë mu hakmarë, atëhen, por i pojët që më ka dhe në rjetët sociale, ko kena që është të burim. Dhe i e lumë tërë. Por, respektojnë një tjetërin me fëmijët e mi në shkollë shumë mirë. Vajza e me thrajtë Stefanino në përgdhelje, në burre me kërë Armin Stefano. Aja thrajtë Stefanino, betë më astoj e të të lejo të në thrajtë Stefanino. Më vjen mirë, Aurora? Po pas pat, jo betë me burrin, por edhe me familje në burrin. Më vjen mirë. Sepse nana burrit edhe vlejznit edhe motra burrit, s'ka në lanë gjë pa ba për fëmijët e mi, gjë pa ba në këtyrë toksin, dhe me thanë që kur marri 98 milja në shkollë, pa jo blej ka i gjë, pa i nuk ka mundësi.
kur me rrobën, ose gjanat, nuk ka se po kene nevoj, por dhe më thanë, më bëjë që bëjë dhurata. Dhurata, ashtë dashnia, unë kur ka marrë Shqipërinë, që ka marrë dy herë, mu firë të ka marrë vjarra. Se unë dhe jam i shërbime sociale, a kumë më sot? Unë nuk mundë me lanë fëmijë vetëm, se kam djalin e vogël, e kam minoren. Bajgjën e kam me zhvillim të vënum, autizëm, e tha mëne, se më një ashtu më duket shajat e soja, por nuk mundë me lanë fëmijë vetëm, atë po si majtë e dikush, unë nuk isha mujtë të marrë, unë ka marrë 3 vjetën në Shqipëni, ka marrë, vitën e parë ka marrë me fëmijë. Edhe bajgjën e kam në qutë e vore i tjatit, se ka dasht me mylla ciklin me të kalumin e vetë. Bajgjë e ka ditë, në të fua gjanë se kisha ditë. Unë kam që bajzën të vore i tjatit. Unë kam kena jetë që nuk kam dasht që ti pusin mardanjet. Unë kam kena jetë që unë kam që fotot ish burri tem, gjatë për usë që ka kenë gjatë, fotot e fmive që mi të regu që i fmit i ka mirë. Se ka pas që ka pas në mua e fmit, në mërë në gjishtë edhe një dorë të rrasë që i ka rra. Në rajtë, nuk më në rajtë. Gjithësi, Aurora, mua më vjen mirë që sot je e lumtur. Ndave me mua sot historinë tënde, këtu te live-i i Odetës. U trishtova kur e dëgjova gjithë historinë, por më vjen mirë që sot bën një jetë të lumtur, një jetë të shëndosh. Të uroj gjithë të mirat e kësaj bote dhe dua që ta mbyll live-in me ty një mesazh të fortë. Si një grua ishe dhunuar dikur nga bashorti, por që mblodhe forca dhe tia dole. Një mesazh për gjitha gratë që mund të jenë te ky live dhe mund të kenë një problem të tillë, mund të jenë të dhunuara. Mesazhi i fortë jepet me anë të një dedikimi që unë kam shkruar për gratë të dhunuara. Në çdo se ke dëshirë, shumë dëshirë tam, do ta dëgjoj. Atëherë duaj vetëm. Të them pikërisht ty. Grua, nën, motër, bi. Si do që tjetë e mërët? Mos dhe jo kur raskënd të thotë qëfar duhet të bësh? Apo si duhet të sidhash? Pranon e që do këshila, por mos prano kur urdra. Dhe nësë rikush të fyen, apo me keq akuma, të dhunon. Kush do a i të jetë? Vëlla, burë, apo edhe baba? Ik, ik sa më shpejt. Ik, mos më ndo para. Do më ndosh me vonë, se ku mund të shkosh, se nuk ke një punë, apo me qëpar do jetosh. Të qirët, do të tonë që e ke i kërkuar, do të bëjnë të besosh që e ke i merituar, do të qëkojnë, vetëm do t'jesh, por do jesh e lirë dhe portë do të gjesh. Kërkon dim dhe jesh sa dikush të t'hap një dherë, trokit, trokit dhe mos u lotë, do të shosh që ndima nuk do të vënoj. Ke fëmi, nuk mund t'i braktisësh. Merë me vete, do të mësush të duan, do kesh shumë fritë, shumë dushime, por ki kurajo dhe do të i përbalosh të gjitha. Pra, duaj e veten, grua, motër, mama, duaj e veten dhe do të duan. Kjo është... Unë nga vjetëm dhe besoj që gjitha ta që janë të ky live, duar trokasin. Bravo, një mesazh shumë i fortë për të gjitha gratë e dhunuara. Zemër, të falenderoj që më çove ftesën, ishe live me mua dhe të puth nga Tirana. Një histori shumë e dhimbshme kjo e sotmja, por unë premtoj që në live-et e tjera do të hap gjithmonë dritaren, do të pranoj ftesat tuaja për të ndarë eksperiencat bashkë, por për të përcjellë mesazhe të forta. Ju falenderoj që më ndoqët dhe mos haroni të abonoheni në kanalin tim zyrtar, Odeta Dume Mandro dhe poshtë të lini komentet tuaja. Mirupafshim!